Kujtimet nga djali që ja vran i ka të pakta. Megjithat, ato çka i pati, hyrë Satovci tashti do t'i ruajnë në një vend më të sigurt. Ato do të qëndrojnë si dëshmi mbi luftën e fundit në Lap, në muzeun e ri në fshatin Penu. Kemi hetuar që u vrau, më ju kalzuar që i ka veshëm shaj këfës, na më dhemëshe. E jem shkua ka doli, e ku më këshire dhe e ku më orë sa hodë. E ku më ruajt gjithë, është erdita me pruqit të. Këtu janë sjellë edhe rrobat, fotografit, fishekët e madje edhe armët që ndër vite familjarët i ruajtën me fanatizëm. Bëllëm ka është i dhe ditë që i madhje më rëzitë shumë edhe sënë, me qa me bëhë. Në hapjen e këti muzeu të djelen që u bënë në ditën e dëshmorëve, erdhen plët qytetare e komunarë. Ky muzej është një vend i posaçëm, ku mund të mësojmë për heroizmin dhe sakrificën e dëshmorëve tanë. Andaj ndërimi për 112 të rënët e zonës operative të Lapit është i madhë. Luft pa gjak nuk ka, po jena knasht që është një dëshmorë një vloj jemi. Por kashtë të kënaqur nuk janë me pushtetarët. Po njës nga pek të vëhecat. Kur i në qeveri dikun vinë i shruaj në ashtuk, nuk e shenja që vjenë. Në shenjë ndërimi këtu erdhe dhe kryetari Mitrovicës e Jugut, Bedri Hamza bashkë me antarë tjirë të Partisë Demokratike të Kosovës.